Task speciale e Bashkimit Evropian për hetimin e krimeve të luftës, që pretendohet të jenë kryer nga ishpjestarët e ushtrisë qërimtare të Kosovës, është duke bashkëpunuar me autoritetet përkace në rajon dhe më gjërë, me synim që të mbledh fakte që dëshmojnë pretendimet e senatorit Dik Marti. Interesimit të televizionit për të marrë përgjigje nëse kjo Taskforce është duke bashkëpunuar me grupin punues në kuadrë të kshilit për Kosovë në kuvendin e Sërbis, kjo mekanizm i është përgjigjur në mënyrë të përgjithsuar. Zhoa Soza, zëdhënës e task forces, duke mos e përmendur fare grupin punuës të kryuar në Sërbi, ka thënë se nuk mund të komentojnë për qërshqës që lidhen me aktivitetet operative. Hetimi ynë është duke vazhduar dhe si zakonisht jemi duke bashkëpunuar me autoritetet përkase në rajon dhe më gjerë ka së qaruar ajo. Soza garanton se fokus i task forces mbetet kryerja hetimeve penale të panshme dhe të panvarura, por ndryshë thonë në Sërbi. Ditë më parë, shteti fshin ishte aktivizuar që të ndimoj me dëshmi dhomate specializuara, kur do që ato kryon pranë gjukate speciale. Milova Andrecun, kryotari kshilit për Kosovë në kuvendin e Sërbis, ka zbuluar se ekipi i bëjes ka reaguar pozitivisht me propozimin e grupit punuas për bashkunim. Kurse në një përgjigje, muajnë e kaluar, se ozaj kështë në televizionit se nuk do të bëjmë publike jetimet e zhvilluara që nga viti 2011 për krime lufte, dresat të funksionalizohen dhomat e specializuara pra në gjukate speciale. Ish prokurori speciali task forcës së bes, Clift Williamson, kishtë deklaruar se mund të ngritët një akt akus që përfshin djeti shtë drejtuas të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Ky mekanizëm është formuar nga bashkimi evropian për të etuar krimet e luftës të kryera në Kosovë, të ngritura nga ishtë raportuasi i kshilit të Evropës, senatori Zvicrandik Marti.